po më qortoni, zotria juaj. Vajzën tuaj e dua, dhe për të vuaj. Pse s'po na lejoni, të lutem thuaj. Dhe kur ajo më do, zotria juaj. Me quajte huligan, dhe shkatraq, dhe shkatraq. Dhe sje për vajzën time, more rugaq, more rugaq. Kur unë të thras në telefon, shane bërtet, shane bërtet. Vajzën tuaj se leshoni në qytet, në qytet. Pse po më qortoni, zotria juaj. Vajzën tuaj e dua, dhe për të vuaj. Pse s'po na lejoni, të lutem thuaj. Dhe kur ajo më do, zotria juaj. Më quajte të sëmur, dhe të marr, dhe të marr. Dhe ti s'ke shtëpi, more qyqar, more qyqar. Por un kam zemër të qetë, dhe shpirt fisnik, dhe shpirt fisnik. Dhe s'jam si ti egër, dhe pasanik, dhe pasanik. Pse po më qortoni, zotria juaj. Vajzën tuaj e dua, dhe për të vuaj. Pse s'po na lejoni, të lutem thuaj. Dhe kur ajo më do, zotria juaj. Zotria juaj. A, pa, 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 t'lum ta olam, t'lum. E kom djekë sonë, ba. Qa ke bo? E kom djekë ketë. A ka ma mirë se mi thonë vetës, e kom djekë sonë, qka kom bua sonë, e kom qa. T'lum, t'lum ta olam, pas këtynëre tingujve, kaq të bukur fshiej, ta olam Sllamniku me zërin e ti, aq melankolik, falimderit i dashur. Din ka njerë e mendoj, që të kongë që i kanë knu, kur nuk e di, ajo një inspiru prej t'i shkafit, a për një me ju ka dhim zemra, e kanë pas një qasit e lashe, pse s'po malëshën a i qikën, e të e menu, pse nuk po malëshën qikën, pse mërë zëtria juaj, veç kur e dalë kongë, vajzën, unë vajzën tuaj e dua, dhe për të vuaj, veç kur e kanë pa për delë kongë, a për lidhët që, që veç menu, po pse s'po më naleoni, o zëtria juaj, unë e vajzën tuaj e dua dhe për të vuaj. Ju më quajtët huligan, më quajtët shkatrash, por unë jam me zemër të qiltër dhe nuk jam... Dhe shpirt fisnik. Dhe shpirt fisnik, ha? T'lum, një det unë e ti, du të me bo një... A thua duel a duet? Duet. Pse i thojnë duel, do? A nuk din, nuk din qka pëthojnë? Po dueli dhe dueti dalojnë. Dueti është bashkëpunim, dueli është kunder me konë, cëllë po kënë në mamirë. A dueli është murrej boks? Ose me lujt ping-pong, me lujt tenis, që ajo, e duet. Gjdo sen që është sigor, që u duet. Gjdo sen që është? Që është sigor. Pita u lantit shumë e senin e këmsu. Shumë e senin, jo, gogja dhe senin. Rritë, më kesh kadal-kadali, graduali është sezon, epizod pas epizod, i veç pëmësoj pita u lantit. Ishtë edhe na i ditë kur të më gjeni të lujtë në kitare, une. Të gnu në dasë, ma ku ta ulanti. Smujt i marrë, valla, se është pak smut, janë i grep, jashtë. Njerë, dyerë, tirerë, mu zvesin. Zvesin, tojnë besforti, qa për kënan. Ndashkënë në rak, ndashkënë në rap, ndashkënë në pëp. A, apë më shkanë? Kur s'ma po në bajat, gjithë po marrë e defin, po mirë e ki besforti. Kur të ki shkeqë, thëm që gjithë ëmë knaqë. Ta ulan, sonë të i kena dy mësafire, njëra është këngëtare dhe njëra është mes. Pra, nuk është kolaj më konë mes, edhe nuk është kolaj sot më konë këngëtare. Po ka t'u li farë këngëtare, po ka njëre, po ka do super këngëtare. Edhe po janë ka njëre do super vajza, super t'bukura. Pra, super këngëtarja dhe super
Supermisi, me neve sonte është Arbrore Recaj, që është Miss International Globe, edhe këngëtare Bafte Shala. Mirë se keni ardhur. Mirë mbrëma Bafte. Mirë mbrëma, mirë se keni ardhur. Urdhërani. Faleminderit. Mirë mbrëma Arbrore, faleminderit që keni ardhur. Urdhërani. Uluni. Si jeni? Mirë. Mirë. Arbrore, kupën me vete, a? Po, me vete. A ku të shkën e merë kupën me vete? Po, pa tjetër shumë e bukur, po është pak i rëndë për me vnu edhe pranda e ku marë me vete dhe mjau të regu edhe tjerve. Me qitë në krytë, vishë ta me ranën, a? Po. A la nuk jem suse, a po të dhamë krytë, a po një me qashe rënda? Nuk është e letë për me mbajtë, ta hu pak... Nuk është e letë për me mbajtë, po dhe nuk është e letë për me fitua, po? Po, pa tjetër. Qmimi Miss International Globe? Global World. Qfar në qush është ndjenja me fitu këtë qmim? Pa tjetër është ndjenjë shumë e mirë, emocionuse, por nuk është edhe e letë. Nuk është e letë edhe me mbajtë dhe me fitu. Sa konkurente keni qenë? 42 konkurente. Kanë qenë nga gjithë bota. Të më thonë prej 42 bukuroseve, tak, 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 Arbrorea nga Kosova, Miss International Globe, një duar të rukitja, do me thonë nuk është mo që pofitojmë veç në gjithë do në karate në këto, tash pofitojmë edhe në mes, po i mari matë bukrat po bomi, a, prej Kosovës matë bukrat bukuroset. Në përgjësi, në gjithë eveniment që kam qenë, jam përmend vajzat nga Kosova që janë shumë të bukra edhe ndoshta edhe për atë arsye mora dhe qmimin. Do me thonë e kanë ditë ata, ku po vjen njona pe Kosovës, mos konkurën e bia, mos njëse shqiptar ka të Kosovës. Bafte? Edhe ju jeni, edhe pse jeni këngëtare, kur flasim edhe ju shkoni kamisi, a keni qenë mes në do njëherë? Besfort ka marë thuja se në gjdo herë se mesa edhe kam pas... Lutje rigjo. Lutje rigjo, marë pjesë në për kësi evenimente. Mirë po, tu marë për asy që Kosova ka plët femnat bukra sirës të Arbnorës, kështu që ja kom shurën e këtyve. Matrejave edhe e këmë gjithë vetën tek muzika edhe tek disa lami që mu flenë zemër. Ty të flenë zemër muzika ma shumë? Po, mirë po, kam një loj vetëbesimi, sepse sot i kemi gjitha mundësit të dukemi mirë, gjitha kushtet në atë aspektin që, dhe thot, pëse mos ta mbojmë vetën, qofë një tesh, një robë më lirë, apo diqka, pëse mos kujdesemi për dukjen tonë. Shumë bukur, faleminderit për përgjigje. Arbrora, sa shtete kanë konkuru prej 42 bukuroseve që dhe? Do më thonë, 42 shtete kanë qenë, a? Po, 42 shtete kanë qenë. Aha, se mendova që prej një shtetit shkojnë 2-3 vajza? Jo, vetëm një vajza, ku nështë e përfaqëson vendin e vetë. Evenimenti është në bajtë në Stambol, është në bajtë në Tetor, vitit kalum. Në përgjësi ka qenë gjithë shka mirë, ka shku gjithë shka mirë. Por, diçka që ka qenë me veçanë me përmendë është kemi qenë vajzat nga Balkani ma tafërta si sa me vajzat tjera. Ndoshtë edhe përshka këgjuës që kemi mujtë me komuniku edhe me umarë vesh ma mirë. Se që ka vynë aty me folë, i motër të regam për pas me sfilu aty me jetë, me të regu që jema e bukura, rap tap tap mu këty edhe mi abu italiankave, franquskave këtyne. Ciao bella, apo ndo një gjallë dhe mi të regu. E kemi pas disa di që kemi qëndru aty edhe normalisht kemi pas edhe ato sakrifica tona për ndoshta edhe kemi pas atë frikën si kemi mu duk, si kemi me hecë. Si ka me shku, kush ka me marrë vendin e pare dhe normalisht nuk ka qenë edhe letë me sfidu vetën, tu e marrë parasyshe ka pas vajza shumë bukra dhe... Po ti pëse s'ju të regove në fillem, marrë pëse si te mani mësi heni kësaj gare se na mëti i marrim këto kupa, thuj na u ka mush Kosova kupa. Apo ti më deshte i le, thërë ani, nash, në ngarojnë, apo? Me të ndrejten, nuk është e komendu ndështë edhe qmimin e parë, ta mam, po... Po për dytin, tretin, këtë mund që aty jam? Po, pa tjetër. E kom që atë vetë besim që e komendu që pa tjetër një qmime marë, po ju ndështë ta mam të parin.
urime për gëzojna. Sa mirë që po i fitojmë, na u ka mush Kosova kupa. Bafte, qysh po shkon muzika? Besfort shumë mirë, unë kam fillu që 2 vjetë gjysë mira me muzikë, mirë po jam shumë e kënaqshme, sepse kam bush atë andrën time, atë gjën që më ka flajtë në zemër që sa ku, mirë po dhe tash, jam marrë me profesionin, do të të dhe sa përmbusha profesionalisht, më ndej fillova të ndjekë andrën time, kështu që... Se cili është profesioni dhe uaj? Unë jam fizioterapeute, e diplomuar pran Universitetit të Prishtinës, po. Mirë po, tash kohës fundit, po më pëlqen të mirëm edhe me dizajn të modës, qka jam duke hapur edhe një biznes të ri, kështu që po përmbushëm dal nga dalë si bofte. Të më thonë, fizioterapeute, fizioterapeute shkon ka mjekësia, kështu, po bafte këto emrin e ki shumë, pak, është i veçantë. Emri bofte është emër i trashëguar nga, do të thotë, nga gjyshja ime. Gjyshja juaj e ka pas emrin bafte? Bafte, po është emër musliman. Vetëm bafte, a? Vetëm bafte. Është emër musliman që do të thotë fati Zotit, që ka edhe unë falenderoj Zotit, që dhej më tani më ka hecë fati në gjdo aspekt që kam pas dëshirë, që kam synu. Edhe tash kohës fundit po jo vjen shumë interesant sepse është emën i pandëgjuar, është emën që i takon zakonisht rrethinës së Dugagjinit, çka doni për kas. Kështu që shkur të Shqip krenohëm që kam emrin e saj. Edhe si shtojnë familjarët i ngjan pak a shumë në sjellje, në komunikim, në dukje. Po mirë, the pak fizioterapeute, muzika, tani pare që 2 vjetë e gjusë. Në cilën pjesë e konsideroni vetën tuaj më me fatë bafte? Une ceka besfor që nëse kam synu një cak ose kom pas një andër, me punë dhe vullnet ja kam arrit. Kështu që mendoj që në profesion jam bagi e informuar rrëtë ti, rrëtë profesionit, po edhe ndrën pasionante që kom pasë sa ko, muzikën, jam duke e ba me disa suksese që ndështa nuk i kom mendu që do t'i kem, kështu që jam e knashe me dyat, edhe jam e përmbushën në dyat. Po mirë bafte, apo më tregon që 2 vjetë e gjysë, ku kjo i motër ti? Ha? Qështë po me ndërë? Po të që 2 vjetë e gjysë kom fillu me umarë me muzikë, zene, pëse jo ma herët të në kë yllë, ma herët me kërsit me ekspedu. Besfor tash e po ashtë vetën që jam e pjekun ta mirëm të thët me këtë gjë edhe fillova. A me ndën që gjelozojnë, jo shoqët, së po thamë se shoqët, në ashtra dhe gjelozojnë, ka dhe shoqët që gjelozojnë, po i fshejnë ato. A me ndonë që gjelozojnë këjshiket, këngëtare, këto që kënojnë pak ma mëti që ka ardhë një bafte, një këngëtare e reka i në skenë, edhe nuk je një këngëtare, po je kur e shojnë, kur të shojnë. A me ndonë që gjelozojnë? A kom në isan që mos me gjelozua diqka? Pikresht për që të pikresht unë e desht ta me talë këto. Po bëm shumë modeste, kështu që letë gjelozojnë, prap se prap gjithve nga ka kriju Zotin si nga ka kriju. Po thut njët jemi, si kur unë e si kur ti? Njët jemi, tash në dështati më shën një sy më ndrysha, i kjetë një sy më ndrysha, vlorja një sy më ndrysha, kështu që nuk po di. E falendroj Zotin që më ka falë kështu edhe... Po vëlla falenderit Zotit që të ka falë qështu. Arbrore, qka ta mërmenja, bafte të kishë konkuru për mes, qëfar misi ishtë gjithë? Qëfar e... Vendin e pojë. Ose me të pytë kështu, ose me të pytë kështu. A me ndonë që e kështë pas konkurente? Po, gjithësësi. Êshtë mjaftë e bukur edhe, ndoshta unë e mene i gjdo kush e ka shien e vetë. Pa tjetër që nuk do të që gjdo personit mund është me i pëlqy edhe mjë dokë ndashta e bukur. Por e bukra, mbetjet e bukur edhe mendoj që e ka një pamje mjaftë tërhece edhe për mu vendin e parë. Êshtë për vëshudit fakti, besfor që kohës fundit, është arritë, si të themi, një vështetje e femrave, ndoshta kauzat e shumëta kanë bët vetën që
femna ta përkra femnën, kështu që po vjen mirë edhe prej Arnorës që i tha këto fjalë, por gjithë jemi aty ku na flan zemra, mund të muzika Arnorës të misi, kështu që po dhe, pavarësisht po amjen që na ka falë Zoti. Ti e tregove vetë, në ndrën e ke pas, ti fizioterapeute ke qenë para dy vjetë, gjithë ke thënë, ja, bo, mom, i ka ardhur ani me knu, tap mikrofonin edhe e ke qa. Arbora, sot ka shërby kjo fitoria jote si Miss International Globe, pas fitores, pas që gjithë Miss, sot ka shërby njëtë? Ka qenë një eksperiencë shumë e mirë për mu, tjetër që më ka shërby shumë, do shta mi ka hapë pak a shumë edhe rrugët në gjithë sferë tjetës, po nuk ka qenë edhe mjaftë e letë të e marë parasysh jemi në popull që paragjykojmë shumë, edhe ndoshta ashtu paragjykime pak nuk është ndikojnë edhe mirë, ndoshta të çdo person, po prapë mirë e këmë bajtë vetën. E në qëka të kam paragjyku mas shumë ti? Po, si çdo femër, zakonisht tash për momentin po paragjykuot për pamje, për operacione plastike, a është original, a është fake, pastaj edhe për aftësit e saj, se zakonisht e një gjdo mes e konsiderojnë që nuk është e aftë dhe nuk e ka ndoshta edhe shkollimet e mjaftushme, po vetëm e ka profesionin si mes edhe nuk është tamam femën emancipune. E qka duhet me bo një mes, ma shumë se me qenë mes? A duhet me prit me u hapë edhe një mes Kosova, mes Ksene, mes Diaspora, mes Asene, me ndjek qatë rrugë? Apo ka edhe pun tjera me bo një mes? Mune mendoj që... Për shambull, misi, për qka ti ka hap dyrt ty, personalisht ju, se ju tha që tu kan hap dyrt, cila dyrt? Mune mendoj që gjdo femër e ka një andër me qenë mes. Krejt femënat përthu e ka në andër më konë mesa? Po shumicat, ashtë jo ndoshta gjitha. 90%? Po 90% që. Edhe... Nuk është e lejnë, do shta me pas edhe me umarë me këtë profesion, edhe pëse është një profesion shumë i mirë, që t'jep shumë emocione, knaci, po një kësështë nuk është edhe e lejtë me umarë, t'u marë parasysh para gjukimet. Po në nuk me ndoj që me lejnë vetëm me këtë profesion, nuk është profesion edhe shumë i duhun, me ndoj që mundesh me arritë edhe atë shumë, ka edhe profesione tjera që t'ndimojnë njëtë edhe për atë arsye nuk e kom zgjedhë, dhe më thënë, me undalë vetëm me këtë profesionin e modeles ose të misit. Edhe, normalisht, i kam përfundu edhe shkollimet edhe tash jam një juriste që... Për momentin, ju kom përkushtu ma shumë profesionit si juriste. Mendoj që ka benefite ma të mira edhe... Pra ndaj, për momentin, jam tu marë ma shumë me këtë profesion. Me benefitet? Me benefitet. Për momentin... Ma ka parja, qërësës gjithmonë të të me menu njeri ku o parja. Qërë e këta më se ndajt i kur andrë një mesan, po benefitit, ku o parja, të këta kur banë bankomati që është ndjenja ma e mirë. Unë pëndërlidhëm pak të Arnora, dështa lëmija e misit ose modeles është më e shkurt, për shkak që dështa e bukura, si zakonisht gjithdoherë në bete bukur, mirë po... Ti me 18 vjetë ose me 20 vjetë nuk i me qene njëtë si me 14 vjetë. Sigur kur ti bëm 50. Kështu që... Sigur unë kur i kom pas 18 vjetë. Së më vjepa më i bakti kur i kom pas 18 vjetë, qëfar bukuror që e kom qenë. Pas flëkt plavushe e më konë. Ti ke qenë simpatia e gjithë fëmive në konë tënde. Ndo shta të majnë mend, unë i takoj viteve, fëmive të viteve 90-91. Edhe në vitin 2000 ke pas ato emisionet e tua të fëmive që sot asaj dite më kujton një nostalgji edhe kujtojnë me një simpati shumë të madhe. Si do mos Besfortin si Besfort. Shumë vite më madhe. Au kuqa pak se mërni pak. Po ata qefë, di që shaj pe, asë se kom dërprej, asë se në veqë kom lënë krejt e lartë deri më fund, bine po ata qefë, hala me më komplimentu, më thonë, si ti kështu, parëndirë, bafte, më thonë, prej vitit 2000, më ke pa në emision të im ke për cilë, e mon men, edhe përdu... Po, besuar, atëherë nuk kanë egzistu iPhone-at ose smartphone-at, që kemi qenë më shumë të lidhur me botën televizive, me libra, me rola, rrë iPhone-i, u haru Besfortin.
Qaj që e ka shpik iPhone-in, mojen men mirë. Mirë, kur kujtesën e fëmijëve më bash, si shumë genial, si shumë i dashur, edhe i afërt me fëmijët. O, faleminderit, shumë çfarë komplimente të bukura. Ai po, ai nive më Taulant. A thësha se i fillim, në fillim i thësha Taulantit. Krejt kanë më mëndon që si komplimente. Ja, be, ma po e ke për dohë këty, për ta mërmenja, për ja bën rafë vetës. Ja, për isha mërë këqyrë. O, që a dim pëse e lidha që të mua betë. Se deshta me dalë, a ka mistera. Mesë është të mister bashkoj, si bukurosha që dalin me vetla, me mjekra, me zhap, zhap, me sfilu. A ka? Po, ka. A ka në Kosovë? Ka dhe në Kosovë, po ma pak. Ma pak? Ma pak. Cili është, a kena mister international globe Kosova? Jo, mister, se din, do shta nuk i kam për cilë, për me shkoj edhe nuk jam shumë e informune, vetëm për femë. Që për shembol, ona, kësha mujt me shkune që, a mund ka mera prit, veç pak me më përcjell prit, se së pëdi, veç të bëjni kështë... Sfilata. Sfilata, po? A të dalë për para, a jo mirë që ta, mune është më më kap, nesh, po? Përcjellë më arbron se të e kisynin, veç përcjellë më dhe këshërëm, a muj bile me marë pjesë, bile me konkuru. A dhe fillotash. Se po kesh dhe me... Shumë provokus. Se kesh dhe me... I ka tjeurë qyqarë, a? Jo, jo. Mirë është, nuk është keqë. A muj me konkuru, a? Ka dhe ma mirë. A ka dhe ma mirë, a? A nuk jemë një fundit, a? Ma i mirë, a? Sa? Bafte, për këngëtarë am kishku në është, a? Hajde. Ajde ta provoj ma? Ta provoj. Jo, ajde, qysh mujna me provu? E provoj me ju, se ju këndoni shumë bukur. Ha? Mos ta voj mua beti më në kërka. A te provoj une, apo... Ose, a talojmë pak mua bashkan gjitë? Ha? Qysh dhe? Apo në bashkan gjitë është pak mua e Taulantit? Po ju bashkan gjitë në. Po jalojmë Taulantit zgjedhjen e këngës. Kure për tolla Ylberin. Hajde. Ylberin? O, shumë. A me kënu e dhona, a vish me sh... Hajde. Shio dhe të mëneva. Kure për colla Ylberin këtheba kyra në ndon. Kurja pashma në dzera në varun e lava me lot. Mos e laj me loto i zano, mos e laj me lot. Si dita sot Mos e laj me loto i zano Mos e laj me lot Se vjen diti par mo i zano Por si dita sot Shkuan dite, shkuan vite Sna galan halet, sna galan dertet me jetu e var O Ylberi dadëso, aftun ke haru Vitet e kyrë betit yllet, qofshin të malku Bravo, Besuart! Kozove... Prej nishën të rindhet, qëfar note këmë? Dhetësha, me gjithë zamër. Dhetësha? Për misterë më tha bënë, për kongë më tha bënë, unë e veç për mbledhë i plaçkat, edhe poeci... Edhe për të marim e... Bafte, a e kështë boni bashkëpunim me mu? Pse jo? Për marë për po? Te unë ndikon sa je pozitiv në kongë. A jam unë e pozitiv? Sa je për njërë kongës. A jam për njërë? Kështu që më duke që i plëtsoj ato, apo? Të bajtosh. Po i plëtsoj isha këto kritera? Qenë ka dhe mjë friksu pak. Pse? Pse tekstin e kësoj kongë e ditë e unë jo. Po unë e kom me të njime. Unë e qyshe ku njek në atë e ki profesion. Mosu habet? E për atë arsye, po për i pak ajgore, për atë arsye t'a dhash mundësin ty edhe... E... Kur jena të bashkëpunimet,
Ai ke refuzu nai kan për bashkëpunim? Ndëgjo Abesford. Po ndëgjoj që to jam për çe pun jam. Me ndëgjum pyetjen e bona përgjigjen po e pres. Kom pas un personalisht shumë raste të tilla si shumë kolekt me shumë skipa? Shumë skipa, kinëse këngëtare re, kinëse artiste re, edhe pse artiste ende nuk i thon vetës. Pse? Duhesh, duhesh një bagaj me pasë mbrapa shpinës, duhet vite, vite karrierë. Atëherë vesh në zhmi e pagarusha që në ka këngëtare. Artiste, kemi edhe artista që mund të shmi thonë me plët kuptimin e fjallës. Kujt i kështë thonë? Një artiste kompletuar si pas jush. Artiste e kompletuar është që ti, kom të cek edhe një intervista tjera, është Alma Bektashi. Alma Bektashi? Alma Bektashi. Profesoresha ime. Ma ndiko edhe shumë emna tjerë, por si që dim edhe gjithë të strada është ngu shumë me plët e plët, tri e treja që po eksperimentojnë me muzikë, me tekste, kështu që... A e kështë bo një bashkëpunim me Tajnën? A-o, se kësaj pytje nuk i ike. Gazetarët në pak nuk i ikin. Gazetarës? Unë mendoj që e kam gjetë vetën të një zhanëri muzikës i cili më përshtatët mua, më shkon mua. Tajna këndon rap, këndon stilin të cilës asaj i flenë më shumë. Kështu që... Nuk besoj që ishin pështat, por nëse kishte qenë pytja, a kishe eksperimentu, atër përgjigja ime kishte qenë pëse jo. A kishe eksperimentu? Po, a kishe... Pas me Tajnën, një eksperiment që të... Po, se nuk e di, a më kishku repi edhe për atë arsye, jam ku jam. Po, ka bashkëpunime të zhandreve ndryshme, pëse mos me provu, që me eksperimentu. Po, thash, vështam me eksperimentu. Tajnën, që është kam ndryq, ka je ku? Hajde të eksperimentojmë qëtu sa ora një rap, pop, R&B, edhe plus jeni familjare. Këta nuk e zbulova one, këta e din krejt. E kanë zbulu gazetarët në fillimet e mija të karjeres edhe nuk ka ndodhë dikun të shkojnë interviste dhe të mos më përmendë Tajna. Unë ja uroj më të mirën e mund shmëtësaj. Ja uroj veç saj, po të gjithëve të cilët munduën të mirën me muziku se profesion tjetër, ja uroj sukseset më të mëdhaja, sepse një njeri që munduhet atëherë pëse mos të arrinë, mos të suksese. Kështu që nuk kam inate me kërkën, nuk mbaj... Nuk ja kam inate në shkurt e shqe pas asaj, as kërkuj tjetër, kështu që kishim eksperimentu diçka bashkë, kishtë... Kështë dojnë nëse janë mirë. Mirë, deri në eksperimentin e radhës nuk përthëmë, se nuk është që keni eksperimentu njerë, dejtë eksperimentoni, na keni mi u pritë, kur të eksperimentoni, ju thiri me dojnë, qëfar eksperimenti kështë dojnë, fantazi. Arbrora, cilë është misi i radhës që do të afitoni kupën e radhës? Nuk e mendoj që me garu prapë ndë një mes tarqëm, edhe pse këm pasë shumë ftesa, por për momentin mendoj që me ka që këm përbyll e këm fitu kurorën edhe është e mjaftushme për mu. E që kam e bu tash? Titullin tash e mboj edhe vazhdoj tash mire me profesion tjetër. Do shta... Cile? Si juriste. A ju jeni juriste, diplomuar? Po, juriste, diplomuar. Edhe që ka do një me punu? Avokate? Ma shumë jam e përkushtu me profesionin si juriste, po pse jo në kohën e lirë me u marë dhe me u përkushtu edhe modelizmet. Se është diçka që më flenë shpirti, e kom pas gjdo erë hapi edhe më ka pëlqy gjdo erë. E kom gje vetën mirë. Po, a ja vlenë mu marë me modelizo për i motra, po ki puna? Ja vlenë deri një moshtë caktume, edhe nuk është diçka që më doke që ka benefitet mjaftushme për një femën, si do mësë në Kosovë. Po që e the ja vlenë, deri me një moshtë caktume, ta mërmenja po folë një grupë 50 vjeqare. Ti alë që i kereti, ti vend se me mu shpin kupa, kret me qësine që sun për ti, sun për monas vetë marrë me ti mojt laznia, mojt radojt, mojt i tri kupa, unë e katër, mo kutë që koferi. Kisha qenë njashtë, po, ndoshta e kisha vazhdu dhe ma shumë. Pse mrena jo, a? Këtu jo. Nuk është edhe profesion shumë i letë, është shumë para gjykus, është diçka që nuk është edhe letë edhe me mbajtë këtë profesion. Po, a s'kem pun tjetër nga si shqiptarë, veç me para gjykua? Nuk ka përfitimet mjaftushme për
me këtë profesion. Është diçka që nuk ka benefite, nuk ka përfitime dhe s'është më pëlqen edhe me vazhdu në të armën. Do më thonë, s'fiton kur gjen njëri që bëhet mes, ha? Jo. Bafte, këngën, hitin e fundit? Këngën e fundit, ose hitin e fundit e kam lancu në trek që një muje gjysë, dë. Se më falë që po të ndërprej, po sa po të shënë Gjermani, sa po të shënë Itali, sa po më do këtë ma shumë përre në aeroplanë, sa sa në tukë. Unë besuart i du ti më të shumë edhe... O, vesh pe blenë biletën, pe hypa aeroplanit. Jo, edhe bota muzikës mi ka hapë dyrt edhe... Dhe të thëtë, kam taktu data, kam bajtë eventet ndryshme, shofshim familjare ose përini. Kështu që kam uthtu shpesh kone fundit, sa që për pushime nuk munde me thonë që këm pushu të mën, sepse të i nëzirë verës një ditë ose dy, përshka që e këm pas me organizime dasmave, me mbramje rinore, kështu që ka qenë një verë shumë e sheshtë edhe falenderuse. Ku po fiton ma shumë pare? Anë mbramje, anë dasma? Se të prekëm më pikë dopë në do këtë që tashë. Nuk e kam problem, jam shumë udejse prapë e them, nuk e kam problem të përgjigjem. Normal që ndasma është më mirë, përveç asaj ki edhe respektin e dasmoreve, vinë bëjmë foto me ty, vinë të... Jo, dhe ty mos me të respektua, mos me të vlerësojnë, s'po di kanë mo. Kështu që edhe ta vlerësojnë punën, kështu që dasmat janë më të fryqme për mua. Me saj mora veshën e, ti përshim s'ke pa me sy? Kom pa mirë, po ja kom zirë verës nga një ditë ose dy. Shtune, në deti, hanë e mardë mërgurajt e prendë të ndasën, shtune në plajsh, a? Që shtu dishka. E dilën përshim. A po, a i kuptova që shto? Dilën për ne këngëtarët nuk ka do të dilë verës, përshka që jemi të fokusu më shumë në neja dhe organizime të dasmave, kështu që po ja falim, po që kemi pas fitimin. Apo paguat? Apo në ndjek administrata? Dështë avonësht, dështë avonësht. Mirë, mirë ka qenë, nuk është për muan ku. A, keni njerën aty që tëk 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 që ishtu për mi që... Cila është pagesa maj me që tu është ofru për naj... Për nëjë prajak. Për të dyja është pyrë. Mendo qërë t'i ki vakë, që t'i si mes dhvynë pak me menu. T'i mena, dhe i sa të përgjishtë dhe t'pa. Pagesa varët kretë sa orë këndën, ose sa ditë... Ti me orë e kia? ...duke qëndru, të më thonë, ja shtetit. Kështu që nuk munde me thonë, pa të majme, dhe t'otë kretë varët sa ki me këndru. Po mirë dhe, sa ke marë mas shumë ti me bakshesh, me kapare, me krejt pagesën, me kur u kry dasma, up, kur e shku në fund, kur e vull kërë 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 njës mi numru pare, tapet, sa kom funi, kanë zëna drejtë, mirë ka qenë, nuk po muj me folë me shifra, mirë po, ende nuk jam une, nuk e kam, nuk i kam reportarin që munde me nëzirë një shumë të knaqme, kështu që, ose të majme, me thonë, por mirë ka qenë, mirë ka qenë. Por gjigja, ke qika qa? Qika që është. Arbrore? Oferta ma e mirë që mu ka ofru, ka qenë kur kam qenë atje në Stambol, nga një aktor tërk. Ho! Edhe ajnë kaftu me qenë pjesëmarrëse si aktore në një serial tërk, por që e kam mendu mirë edhe nuk kam guxu me marrë hapin edhe me vazhdu edhe me... Qa t'u krejt dhem, shumë krejt t'u ka jap ma, git me, ap ma gjëm, jap ma, javallam, sorë ma mbirë ta, jam... Apo, qa shto, e ti jem su ma elegante, ma bukuroshe, pre qa? Jo, nuk ka qena i arsyja, por është desht me u shkëput, me u transferu, me shku në Stambol me jetu, në thonë edhe kjo ka qenë një ndër arsyje që onë e kam refuzu. A, pse projekti ishtë qa që gjatë, sa që u dufke krejt... Me familje, me... Jo, me familje, po kam ujtë edhe vetë me shku, po ka qenë problemi që
e ka mendu edhe nuk është diçka që ka mujt me përballu, ndoshta edhe largësim prej familjes, edhe kjo ka qenë një ndër arsye më të forta dhe më qëndrueshme. Mirë, po kthehemi pak te bukuria. Operacioneve plastike, jeni pro apo kundër? Pro. Pro? Pro. Bafte? Pro. Taulan? Se qështë niza tap, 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 tap. Bukur po duke në të dyja, po unë kom dëgju. Po, a dhe që e kem na metnime. Metnime. Kom një po, se kom për një po. A keni operacione plastike? Po. Ku? Po, hunden. Hunden. Po. Keni pas në DVM, veç intervenim shto, apo për pik qefit? Jo DVM ashtu, po ma shumë për qef, se tash është edhe trendi. Edhe mendoj që ndoshta çdo femër e ka diçka një ves, edhe pse jo, pse mos me bo, pse mos më duk bukur. Po normalisht jo me atë pru edhe jo me dal diçka egzagjerim. Jo mos me njoft vetën tani. Me shku edhe njerë mu fotografu për pasaport. Po nëse është pese... edhe bukur, pse jo. Ndoshta kemi shumë artistet njoftuna, që kam bu shumë intervenime, më thonë jo vetëm një intervenim, po pothuaj se komplet intervenime, si në fytyrë, si në trup, po duken shumë bukur. Tash edhe në trup po bojnë? Po. E, po më fale, për me konkuru për mes këto që shkon, a pranohet me operacione plastike? Nuk është e ndalushme. A? Nuk është e ndalushme, më thonë nuk është si kriter që mos me pas operacione plastike, se pothuaj se ta shumica e femrave po kanë operacione plastike, edhe është shëndru në normale. Do më thonë, shka një banë punën, bus, syt, mozat, vetat, banë, shumë pavet të dënë, denë edhe, o, valla që kjo ma e bukra mes. Në varet prej shies, në varet edhe pej dëshires, dikush ndoshta nuk ka qëtë me i bo bus, dikush... Jo, këtë së më varet prej shies, të më varet prej doktorit. Varet prej preferences. Këtu, më varet qëfar doktor, bafte? Nëse besfart një person e ka mungesëve të besimi edhe nuk ndihet mirë, në të me një pjesë trupit ose të ftyrës, atër pëse mos të bëj? Unë kam qenë preje para gjykimeve për operacione plastike, po për qudi, operacione plastike nuk ka, mirë po vetëm filera. Shka të ne nuk e bëjnë dalimin edhe nuk din me bo dalimin e operacioneve plastikeve, plastike edhe filerave. Ku është dalimin? Dalimi është që operacione plastike ti mundesh me bo hundën, ti është e briski, o vlo, shkur të shqip, shqiptarske, të sopata, ndërsa filerat e botoxit janë injektime, të acideve cilat janë të njëta me acidin që përmban organizmi njëriut, që bëhet do të acidin njët, edhe është i përkoshëm. Kështu që edhe une, ku kam di do të dëshiren të bëj edhe jam di e përmbushën, e kam bu edhe nuk i kam dëgju fjallët e halkëve, se të ke fundit. Qëka ke bote? Une kam bo ftyren, do të pamja jashtme, ose trupi, ose gjatësia është të rrëtë e zotit. I kam bo molzat, bust edhe gjdo kënë që nuk jam dje mirë. A je para gjyku këshike, qika të hollës, dojes, të motrat, ajo, kjo? Zakonisht para gjyku është nga njerëzit të cilët nuk të njohen. Ose të gjelozojnë? Ose edhe të gjelozojnë. A përshe? Po bimte ajo pytja e parë që ma bërë, po nuk i marra për zemrës. Edhe ndina mirë, edhe pra të arsyje, i bëj. Nuk i mërë afer zamës. Këtu janë përkoshme. Jënë të e kepa me kënë kena punë? Fiks. Ndështë është më mirë kur të arrinë një moshë për mbi 20-ave, se zakonisht janë të preferueshme më shumë rrët për mbi moshën 20 vjeqare, por ja që rrinë jasët. I bone 14 vjetë të doktori? Jo, ende, fatmirësisht, ende nuk i tonë 20 vjetë. Ende ndështë a jam duke u rritë. Po dhe tonë që saj u dhe jemë. Apo? Qashtu i sholave që jetën e gjatë e kemë, pa probleme... Më falë, e përmende ndërhyrje jo kështu jo... Qka konsideron t'i bafte ndërhyrje të egzagerume? Kirurgjike, plastike, qëto që pëjboj, që apet i filtera, që apet i filera, që... Për mua e egzagerume është nëse i bëndi qka që janë jashtë
jashtë masave të ftyrës. Që jashtë me shtu edhe një vesh qëtu. Nëse qet mas më të madhe se sa i nevojitet ftyrës ose trupit, të që ajo është mas më madhe. Ndoshta edhe une pak kohën e fundit i kam të pru, mirë po thash që për disa unë jam si e pishman. Pse mos pikem, jo nuk jam pishman. E psa po mendon që e ke të pru paka? Nuk mendoj une, po do të të komentet, fjallë të gjelozet. Jetve, gjelozet. Por unë thash, e kam plëtsuat mungesën e vetëbesimit edhe jam okej me gjendje, me vetën time. E përfundove, a? Pik. Unë isha ndërlidh prapë me këtë temë. Ju lutëm. Unë mendoj që zakonisht komente që për momentin janë shumë të këqija rreth operacione plastike. Nuk mendoj që një operacion plastik ty të ndryshon komplet edhe nuk ta jep bukurina apo pamjen e bukur. Në thënë, pa qenë edhe vetë me pas një qëndrim të mirë apo me qenë tamën femrore, nuk është që ndikon boost pëse i bën edhe duke është bukur, ose hundem se e bën e hunda përshamu ta ka regullu komplet edhe e ke ndryshu prej skeqin të mirë. Fix, nëse përmendin arbënorën ose bëftën, atër ka me ju kujtu karakteri, ose sjelja e tynve, jo botoksi, jo fileri, jo operacioni plastik, që gjohën e ceka që jenë të përkëshme edhe kujtojt bafta si bafta, arbënori asë arbënore. Mashkujt apo bojnë këse operacione? Po tash nuk i përkasu në lëmis... Po jo, veç ajtemi, a keni një uri? Mirë po, me sa shojmë ditë dhe sotit, po edhe me shkujt. Për shambullon, a kom nevoj për ndo një intervenim kirurgjik plastik? Varet ti dëshirës. Po, lema dëshirën, pamjen, ti si mes. Unë jam tip shumë që ishi qëj shumë incimet edhe jëmë shumë detajiste. Edhe ndoshta tu ishi qu shumë detaje, kisha gjithë shumë defekte. Nuk po t'i përmendik në emision. Po prap, nuk është edhe keq mirë. Simpatik, me rëndësi me pas sharmin edhe që kjo është rëndësishme. Kur keni bo që si ndërhyrje, a keni një nëjë Barcoleta, diçka nëjë thashe thëmë, diçka ose aja u ka të regu nëjë kush nëjë Barcolet për qëto ndërhyrje që po i bojnë vajzat? Dëm, dëm. Dëm, dëm. Jo, Barcoleta jo, mirë po komente e fjallë që do të të që nga kanë krasu. Sharje, fyrje. Sharje, fyrje që nga kanë krasu. Ska mungu. Me lojet ndryshme të kofsh. Që që shumisa për ti me ka qenë shesharoke. Me kanë krasu ty. Nuk pëm kujtohet tash për momentin. Ka pas edhe aso që... Fjallëja e parë që është përmend full botox. Full? Full botox, që më duke që shumica nuk e dinë edhe qëka është botoxi, po vetëm e përmendin momentin që nuk e dinë për shumë la ke bu botox, ndosha nuk e bu asë një herë edhe gjdo herë fjallë e parë që përmendë ti e full botox. Pa, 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 pa. Pa e ditë sakt. Ka pas edhe... Ta duhemi me shtu si në lisa, di si që thojnë racist, fashist, si duhet mi a gjithë edhe një term të këtyre njerëzve që i... Kanë paragjukime për... Ka pas edhe aso loj fjallë, ndoshta ka pas kur nga puna e te përt, jam shëndur, do të të kam lonë vetën mbrapa, edhe puna ka bo që ushimit mos jeti regullë për mu, përse ushimit shpejta kam grënë, edhe kam pas që kanë thonë, qa jetë rosh, moj, a qa ku ke musha, a jetë musha, qysh ko ke mush, a jetë uarda të shkua, qysh ko ke bo, a? Ja, jena, të prehti jena për që se sene. Dhe veç të ne, si popull ndodhin kësi krasime edhe... Qysh s'cilum italian, a? Ndështa ka ndikpu edhe mës dalje në pështetet të ndryshme. Dhe t'kjoj liberalizimi vizave ka ndikpu që mës dalje, mës shojnë edhe t'jemi një rrath i vogël edhe mbrenda t'kemi kësi loj kompleksesh ose paragjykimash. Shalla përshmo është në erë për komplekseve, prej paragjukimeve. Zonja dhe zëtrishi ku e së të dashër përshkojmë me një blok marketingur për të rikëtyër me pjesën e dyta emisionit tonë të pak pak dhe natën e mira.
Unë dhe ti jemi takuar Në kohë dhe vend të gabuar Sa u munduam të dy Edhe mandet i kishim shty Nuk të vëfaj as ty as vetës Jam thjesht graskat e jetës Nuk i bëm ball njeri Nuk i bëm ball as unë as ti Pa fat Ishim në jedi u dhëtar Nuk e gjetëm myllin polar Nuk e gjetëm kepin e shpresës Pa fat Ishim në jedi u dhëtar Pa albumin ton familjar Pa fotografin e martesës Unë dhe ti Jemi takuar Në kohë dhe vend të gabuar Sa u munduam të dy Edhe malet i kishim shty Nuk të vëfaj As ty as vetës Jam vjesht Graskat e jetës Nuk i bëm ball njeri Nuk i bëm ball as unë as ti Pa fa Ishim në jedi u dhëtar Nuk e gjetëm myllin polar Nuk e gjetëm kepin e shpresës Pa fa Ishim në jedi u dhëtar Pa albumin tëm familjar Pa fotografin e martesës Pa fa Ishim në jedi Udhëtar, nuk e gjetëm yllin polar Nuk e gjetëm këndin e shpresë Bravo! E këna qo, e këna shkri, ndash këna këtë në pop Ndash këna këtë në pak në R&B Ndash e këtheva unë heavy metal A e këtheva unë heavy metal Në gjithë me gjithë vetën qëto? Shumë kom qef me këtë në pozdi A e këni një ata që thojnë Kongën për dhe zhe për zonis për të shkaj ka. E une kongën e di për zonis më shkanë. Po miksu mu, miksu mu një farë forme. Arbora, shumica e misave, tash shumica. Qatë sa i kom po one, se sërë që i kom për cilës, i kom najt gati misave, kur për zgjedhë dhe qysh. Po qatë sa i kom po, qatë sa kom ni, më tërë mës ma merë që për ta thëmë me najt kjeqe, pasha dine i marë. Qysh i kom po, qysh i kom ni, misa, qka kom po, ju kanë rock muzikës. Po jo, Nuk e ka mendu najherë me omarë me muzikë. Po kërësër të duon? Ndështëta nuk e kam po vetën që jam e talentume për muzikë edhe kjo ka qenë arsyja që sështë që më ka shty me omarë me muzikën. Dë me thonë, për mes e ke po vetën që je talentume? Po. Mes ke thonë që sa e bukur jem, po shkoj për zgjedhë na mes? A për caj për ketë kongës ke thonë, pëlla që të pak spëdhez me të parën, a? Do të ndështyme. Nuk është e letë me umarë me muzikë, sidomos edhe të ne, po edhe në bandit tjera, ndoshta me arritat kulminacionin edhe me qenë taman e famshme, sikur shumë këngëtare famshme tona që në Dua Lipa, Rita Ora edhe... Po që sikur rasti konkret që nuk mirët, që nuk shkën mu bo mes? Po dhe kjo ka qenë dëshira e saj që me umarë me muzikën e jo me misin. Ndo është ta ka pritu me umarë si misa për si modele dhe... Jo, me suar, nësi populli jemi si populli bukur edhe kemi plot tash vajzat bukra, se mi uzon vendin. Unë tash kom pas kërkesa të bëhem misë, modele... Lutje, rigjo! Lutje, ndo është ta t'jem edhe një urin ku për zgjeden modelet ose misët. Mirë, po nuk e kom gjetë vetën. Nime, është vështirë me qenë juri në komision me i përzgjedhë misët, valla që kjo vetlat pak i bë, ja, botoksi, qëre botoksi shumë, nuk e... Që kjo për më duke, a është vështirë me qenë komision? Besfart, për modele dhe për misë, si pesoj që marrin pjesë moshat e reja, edhe gjdo i ri, gjdo e reja është e bukur mënyrën e vetë, kështu që normal që është vështirë. Po ti ma e rej nuk bosh, është pirë? Po ta është s'po di sa është mesatarjat kaprikon për mesu. Sa është bërë brorë, kalëzoj se e ka një... Deri prej moshës... Se mos po mandron vendin edhe... Prej moshës 18-vjeçare, deri në moshën 28-vjeçare.
A mos na ka ik koha? Na ka ik. A, na pas ka ik koha pikthemi na zarfave. Po shkoj me lojën tonë. E kemi na një sfid. E keni pa misionin tim po pesaj. Faleminderit për ata që edhe keni ardhur, se veç po e dini ku po shkoni. E kena një lloj sfide, e merrni nga një zarf. Pas atij zarfi fshihet një pyetje. Dhe ju do t'ju përgjigjeni pyetjes. A përshë sa kollaj? Faleminderit. Urdhërani, merreni një zarf. Hajde të kuqen. Pse të kuqen? Pëlqen gjyra. Arbror, mos hap të lutëm. Më për ndyshoj pak me ngjyrën. Pse? Që me thuj pak ha, që mos jetë veç koq, koq, koq. Ani, ka da, prit, arbror, të kena vak, që e ko më ullu në nes, mu e edhe na i pyytje me... Jo me ngoq me kështu. A, gjithë mon je, pa një pa dy me... Gjithë herë, jo, kom qefë ma shpejt me i realizu. Që ato dhe je guti, e shku shpejt pa pap, Miss International, gëp pap, qmimin hajt ditën e mirë, se më prezi një milion puna, po? Hape një zarfin, ju lutëm. Pret, bre... Bafte... A, veçar horës. Thirë një kolegë dhe kërka të të zëvensoj në punë për një javë. Po, thirë ti një kolegë dhe thuj, a përshkan më bo mes diaspora për mu, se kam më në një fizioterapia, që ka përkja e... Kam shumë shoqe që për momentin janë shumë të angazhume me punën e modeles edhe simes edhe po besoj që ajo pa tjetër nuk ka të ndalur. Nuk po të shaj. Po tash a me cik emrin e saj apo do... Po qysh po ki qefti? Na e në ardhë me të ndrejt disponimin, jo me të aprish. Te a po dënë mu përgjigjim pytje, a mos po dënë me të ndru e zarfin. Mundesh me ndru zarfin, duke të një pytje pa përgjigje, kështu që... Po shkojmë për ndrujmë zarfin, se nuk i për që i pytje arborët. A, bre, arborët. Ta është kuqe, për thare. E, pëse, qërqëra, pëse. E, ka ditë bafta, a? Ishala, po më qëllë një pytje, ta mamë. Ishala, a? Prapë, si kur e njajshme, po... Tire personin e nëndë në kontakt list në telefon dhe recitoja një poezi. Pra pytje pa përshtatshme, a pa mundësi prap edhe një pytje tjetëra, me vazhdu pa tjetër. Ja ki me thirë, ja s'kena me dorë për qëti emisionit për të regoj. Kontakt listën, ki me hapë, numri nonë, me radhë, apo a keqashto, Ki me thirë edhe qyshke? Po tash nuk kam bajt me naj poezi, diçka që mja recitu. A një adim me këmë me kongë? Veq e thirë edhe ja thua këngës më së bukri që ti di. E kësha në loudspeaker, pa i tregu ku je. Qysh ju bloku kamerës? Nuk e di, ma shumë e kësha ndru pytje, nuk është të pytje që... Ja, ja, ti qysh po menon këto, pro zarfin, s'pëm për qenë. Ja, së është... Si më bingo ato të opa që shkojnë. Numëri 5. Me preferin. Numëri 8. Shkojnë. Që, na pruni doni falmerës. Qukoj ki telefonin. There një... Kondush... A di qka, pepojmë jotë 9, 10, 12, kondush tëre. Edhe recitoja një poezi. Improvizo për motër. Ose kënoja një kongë. Pa i tregu ku je, t'lutëm, kësha e loudspeaker, direkt jena. Qo bo? Alo? Alo, përshëndetje, dan. Qkimi? Qkimi? A jeni në emision? Po, jam në emision edhe... Qa përjan? Mirë, mirë shumë. Okej. Tash e ka... Në në telefonin e ka pirë donin, gazetarin tonë e kena në zonë, a, kush jeti! Dikon tjetër me thirë me njerë, mësëm shte me të ardhë aty me të qyrë kom për thirë. Thire dikon tjetër, kanë dush thire edhe direkt tuaja poezis. Okej, pëndrojtë. Shokon, shoqen, vlohon, motrën, tezën, dajën, hallën, direkt pa një, pa dy. Veqë, si të qitë telefonin t'jo veqë njësja, pa fat ishim në njërë. Ama mirë këshin,
me anullu këtë pyetje, se shumë bone edhe nuk po më do këtë arsyshme mi tjef tash mune me kone edhe në gjëmë. Po për pikresht të qëndrën humoreska. Po pa tjetër, po tash është ora kohët e 12 edhe se di a mundet me qenë tjetë. Ani, a bën neve me na thonë një poezi që të e mban men, që nga fëmiria gjerë mësot. Kena në zonë ngoshta? Po. Asë një poezi... Që një kohë gjatë, nuk është kam lexu poezi edhe... Pa një në najnjët klasës para se manë mena? Najnjë edhe... Sikur Lulia dhe Shega që shënë kona to... Ta një kësil kuqja, një bërbardha, një shtat gjugjat... Jëmë të pashë trej prallave, kalojmë poezi... E di një strofë një poezi e buqja, hajde. Hajde? Buqja, se ambël qesh e vogla buqe, ti ka bje baca sandalit e kuqe. Ja urojnë shokët dhe shoqet e veta, sa të bukra buqe i bajsh me shëndet. Bravo! Bravo, bravo! A përshë që zbinë ti, a përshë që ke kolaj? Mirë që ja që lova dhe që më rronë tërmen. Mirë që, bafta, kishe guxu ti me thirë dikon telefonë dhe me thonë që mi a thonë një poezi. Si të që... Ose mi kënu, si të qelë telefonin aj, ti me thonë, unë dhe ti jemi takuar. Unë jem një tip shumë rezikante. Cili është reziku i fundit që e ke reziku? Reziku i fundit? Së po më kujtohet, mirë po kam qef me reziku edhe me sfidu vetën në gjërat rezikshme. Tash mos është bonë. Ani jo të regona sfidën, rezikun që ke sfidu? Për herë të fundit. Po nuk më kujtohet, thash, kam shumë edhe nuk më kujtohet për momentin. Po hajtë bre, po thuna një poezi bre. Pytje e fështirë. Thire dikon, thire dikon edhe këndoja. Po më duket e parësyshme se... Pse? Do shta që është vonë, po poezin muj me thonë. është shumë interesant. Po ti vetë dhe jëmë rezikonte? Unë se thashe dhe ti... Po ndodhë që nuk më hapë telefonin. Nështë ta qilë telefonin. Provoje motër. Hajde po provoje motërën me thirë. Pa heqë, në që e load speaker di, si të thët ajo dhe Allah t'i vesh ja thu. Hajde po provojem. Load speaker, please. Shpakës, di se të hapë. A të filloj? Një ditë mami shkuj në spitalë. Pas taj u këthy të këmë një djallë, më puthi mua dhe më thamë, pashe të prura edhe një vëllau. Ua, sa i bukur vëllau qenka, në kokë kapuq e në këmë pelenka. Nisi, jëm live një intervjiste dhe të kom thirë në telefon, më na falë se shumë vonë është. Kështë po kalëm të? Mirë, mirë. Motra i ka fëmijët e vegjel edhe ndoshta është vonë. Me na falë nisi edhe ju du ty, Enedin edhe Fridën. Jëmë live në emision. A shumë qaj poezia? Emisioni pak pa thënatën e mirë e përshëndesin. Edhe pe emisionit pak pa thënatën e mirë, po të përshëndesin. Okej, faleminderit. Faleminderit. A ju përqej poezia? Jo që na përqej poezia, po ti na binde me ato që të e... Jo, une rezikoj, sakrifikoj, u bindëm, ato nuk ka që na i drojnë. Une ta që i takojmë gjeneratës që kemi lexu libra, botës televizive, nuk kemi marrë me telefona, kështu që më kanë metë endën, kujtes disa poezi, disa pjesë të romaneve, kështu që e rrë dhe nga kemë zungur. Me semaforin aja, di që konë, që është një sy i kuq që në rrugë në ndryqon, a i të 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 ndalu, ti në vend që ndronë, po i verdi që ndizet, pas ti plot hare, të thot bëhu gati, radhën shpejt e ke. Po kësy i blert, me njërë por si bari, të thot kaloj i lirë, tani je i pari. Bravo! E, haj, lallëm qovë, sa mirë po di poezit fëmive, a? U gjëtë qëtë poezia, tam. Që kjo është hira e pesë në emision të emi, që thëmë qëtë poezit. E, dhe unë të njëtë, mirë po më përqenë shumë. A, po ta u lëmë. Bafte, shkojmë me zarfin tuaj. Taram... Tëm tëm...
Tri femrat më seksi të skenës shqiptare. Unë cika që i kemi femrat gjithat bukrat, edhe si popull jemi shumë i bukur. Tri femrat më seksi të skenës. Bofte shala? Kur? Sa modeste. Bofte shala, ta për vete. Është ma seksi. Edhe... E arbrore në the, po, dytën. Mis, edhe një arës gjithë mis. Ariola Demire. Ariola Demire, tropojse. Aktoria. Aktoria. Po. Kështu e, që... Më falë, pse e nise... Pse e nise... Edhe më garitet si përgjigje. Pse e nise pe vetës? Po pa, e dosht veta, nuk mund është me dosht tjerat ose tjetrin. Kështu që rëndë parë gjithë do herë që e zbetën. E cilët janë meshkujt, tre meshkujt më seksi shqiptarë? Në pytje nuk e. Kështu që më falet edhe mos në përgjit. Që më pytje këtë, a mi të tjo? Mas jo shloja me zarfa. Mirë, bafte, cilët janë tre meshkujt më seksi shqiptarë? Besfor Daka. Besfor Daka. Ja. Edhe njëri prej ka me muanave. Hajtë tu nga tu. Për bes nuk më kujtohet tash si përgjigje. Sam. Tank tash shqiptari jena. Përparim Roma. Përparim Roma, një. Po. Edhe dy tjerë. Parim Roma, o, mërë e besëfort, dhe që ti dimi vë këtë pytja. A, gjithë natën, unë menej për qëtë punë. Për besë në punë pytuën e dyja më në tjerë, edhe bashkë në atë moment ku duesh me i dhonë përgjigjet për shudi. Tupin edhe emnat, edhe nëse i kje ditën... Ty të që ka, a veç për... Kur te ka shumë vajzat bukra, dhe më thonë veç për vajzat, po atë e fjallin, dhe më thonë mashkuj nuk pas ka të bukur... Kemi. Po nuk po më kujtohet për që di. Po ka gjithë ta këngëtar, aktor, sportista, muzikant, unë s'po di qka mo, aktor t'yll... Përparim Roma, Kapitalti, sepse ndaj Kapitaltis kam edhe një simpati edhe si... Përkër? Kapitalti? Gjallë po, Kapitalti, Përparim Roma, edhe... Tenori, një tenor që... Ramlaj. Po, Ramlaj. Është seksi, a? Është shumë seksi. Mu do, kështo. Po dhe? Arbror, bafte parës ju përgjegje dhe pyqës juaj, nësë ju kujtohet. A mund është edhe ti me ju përgjegjë pyqës baftës? Njëjtën pyqëja është edhe për ju. Me tre me shkujtë më seksi shqiptarë. Për estradë. Estradë. Nuk është që kam nëjë preferinë prej estradës. Kësa i përket me shkujve. Politik, këntar, aktor, biznismena, ku pëdione. Qka do, masi mistera veç nuk pas, me? A bën milion anonim? Pse milion anonim? Dishka personale. Jo, atër e lojmë emisionin anonim. Mirë më rama pak pa thënë në të në mirë, anonim është e në emisioni, më bëllë u kry. Ska artër, qysh? Sa i përket shijes time, nuk është që kam preferinë asë njënin, kështu që pse me cek dikën për deri sa nuk më pëlqen asë njënin. Po, në nuk thashko në ki simpati, nuk thashko shtë kush është... Po, po flasim për kapomja... Kush do këtë seksi, nice, elegant, sigur bafti që tha përparim Roma, mi afru kamerë, nuk është që do këtë bukurak, po është seksi, është... Shpamje, në pamje, shmeker, bukurar, gentleman, ku ta dion. Në qëtë formere, mëse merë që si t'ja t'u emrin t'i ka me thonej, ha, arbrora! Ndoshta edhe përshka kë para gjykime, eftash edhe pëmunduna për mjarujt edhe emrin edhe mësë me para gjyku, po prap preferbendi një emr. Heh, dhëmë goja. Edhe me ndoj një si boftja Kapital Team duke që është ma seksi edhe ndoshta ma atraktiv. Ose besfort kemi? Unë? Si i dyti, tash. Unë i dyti, a? Që këj kapital ti... Ajo së logarit. Që këj kapital ti, që apë të thëmë kapital ti. Se mundi jetë të manzon venin, veç dije. Ose mundemi mi marë shamboj që janë sukses shumë punë, dhe jalakmojmë suksesin, jalakmojmë punën. Për shambo? Nuk do me thonë, dështë veç
Fjeti bukur. E, tash masi për, o përgjigja mora zemër. E, ty qka për të lakmojnë njerëzit? A të shkrujnë komente, mesaje, kështu për shembull, o zot, çfarë vetullat bukra apo diçka, në çka për të lakmojnë? Nuk e di, ma një natyre nuk jam, mirë po në komentojnë rreth dukjes, ndoshta rreth si flas, nuk e kam, do të thotë nuk e kam kompleks për gjigjem. Jam e thjesht, jam e hapun me njerëz, modeste. Modeste. Këto janë detajet që karakterizojnë baftën si baftë. Edhe fjalët më të shpeshta të njerëzve. The që nuk heziton me folë dhe nuk e ki të lashe. Që që kështë përshkru një mashkull ideal? Një mashkull, adin që për ju, një mashkull i kompletum. Seksi, gentleman, kitarist, se jo, gjitha. Besfort ka shumë detaje që mundet me pas një mashkull ta përmbush një grua ose një femër, tjetë familjar, tjetë i sinqert, tjetë i besushëm. A jenë atë sinqert na si popullë, për shambull, mashkujt në raporte me femna? A jenë sinqert, për shambull, kur i vardisën na i femnës ose... A jenë sinqert? Ndoshta teknologjia dhe bota internetit ka mbo që shumë të ahupin besimin ndaj femnave ose femnat ndaj meshkujve. Mirë po, ajë në cilin zgjedhë ti me jetu, ka diçka të mirë ose... E pse pelirë gjithë me teknologji? Sepse na ka mundësu të njojmë shumë njerëz, të njojmë shumë gjana që më parë nuk i kemi ditë. A ka ratë teknologjia që ke hu besimin të meshkujta? Jo, nuk thash që kam hu besimin të meshkujta, mora si shambull. Pa e ke hu? Jo nuk e kam hu, sepse nuk kam pas rast ta unë bas besimin të dikosh. Të më thonë, nuk bjerë një fotografi që... Jo, sepse pa mjarë e jashtë me shpesher në gënjene dhe thashone... Pa mjën e mërëmshme? Po, duhet i ketë tipare të i besushëm, i sinqertë, i afert me ty, dhe të tëtë pamja jashtë me është një plus. Ti jetë muskulos, ti jetë i gjatë, ti jetë... Mirë, u përgjigje të taman, dhejtëshe prej me e ki. Arbrore, a na tregon në i situatë ma cikletëshme që e kini pas gjatë sfilimit, apo që zhituhet atësoj, se nuk e marrëve, jëmë pak ignorantë në këtë situatën e modelimit, në i situatë cikletëshme që e kini pas, për shembull, a ju mësën dikush aty, kur dil një misat me jetë, hecë kështu, hecë ashtu, dila nej, në i situatë që e kini pas ma cikletëshme. Natën finale, sa kam qenë Istanbul, ka qenë një natë shumë e sikletshme, tu e marë parasysh sikletin si po dukem, si po heci, ako me fitu na i qmim. Edhe gjatë sfilimit, ka qenë një moment kurën tu hec, realisht fustani ka qenë shumë i papërshtatshëm, se ka qenë shumë i gjatë edhe më është lidh me shtiklat, edhe më kam dimu tjerë që mos me deviju hecjen. Fustani të ledhë me shtikla? Po. A pjetë faj asaj ose ati që ta ka për fustani? A? Nuk kanë qenë edhe shumë përshtatshëm, po kanë qenë shumë të bukur, diçka që nuk kam parë ma parë. Fustana shumë unikë. Mirë. Bafte, a na tregon në i situatë cikletëshme, ose qesharake, ose në i situatë qëditëshme, gjatë performansës tonë që i ke pasë, në i darësëm, ose në i nejë, ose diqka, në i situatë në i hodë, diqka në i... Po i ceki dy ndodhi, ose dy ngjarje, të parën, do të fillova, sa fillova unë të mirëm, të shkojnë ndasë ma të performaj, të fundaj, edhe tu i pëmbin, në pjesën ku këngëtari dhe të të këndën, mu kap shtikla dhe të të në cepin e binës, edhe mu të thy. Edhe në atë rast të zoja e dasë nësën pa... Shumë problem që kjo puna shtiklave, shëqër që s'kena unë e teta u landë, më falë. Edhe falenderoj publikisht, nuk mundëm një cek emnin, edhe mi pruni sandalet e nusës vetë, apo kuta dionë, edhe vazhdova.
Rasti tjetër ka qenë kur kam qenë duke këndu edhe kanë ardhur dy vajza të reja, edhe më kanë krahasuar me një aktore turke. Për momentin nuk po ja maj mend emnin. Mirë po, nuk më lëshëshën nga përqafimet. Hylli Afshar. Nuk e di, edhe nuk më kujtohet, edhe filluan në atë botën e tymve të këndojnë me mu, dhe i sa jertë zoti shpise këtë rastë dhe i largojnë nga unë. Kështu që kemi gjithë rastet të tila, por du të dimë si t'ja dalim edhe të mos vremi të njerëzit, sepse janë rastet tjeshta dhe kaluse. Përgjigje, sa mirë po knasnja kur po ka mësafire, mësafer ose mësafire, sikur në rrasin e juj, qërto pytjen përgjigjen kur për marë, pam, pam, po knasnja krej. Sikur në këtë rrasë, kur i thëmë Taulantit, Taulant a na këndan këngën mëse bukurit. Qo që, haj pa, veç të e nisë. Që, hala, qërë përgjigja. Jesi hëna, jesi djeliti për sytemi, më beso kur je larg me je, pa ty s'mun të rik. Jesi ana, jesi djeliti për sytemi, më beso kur je larg me je, pa ty s'mun të rik. Gjerdanin e dashuris, aman e jaman, jo ti goce vogël mos e prish, aman e jaman, ta kam fal ty besën që ta dish, gjane, gjane, gjane. Ti e gjysma i me vlum turis, aman e jaman. Jesi hëna, jesi djeliti për sytemi, më beso kur je larg me je, pa ty s'mun të ri. Jesi hëna, jesi djeliti për sytemi, më beso kur je larg me je, pa ty s'mun të ri. Gjerdanin e dashuris, aman e jaman, jo ti goce vogël mos e prish, aman e jaman, ta kam fal ty zemrën që ta dish, gjane, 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 ti e gjysma i me lumë turis, aman e jaman. Bravo. Më ndërët shumë. Bafte, Arbora. Ju falimderit shumë që ishit prezent sonte në emisionin tim pak pa thënë natën e mirë. Seriozisht kalum shumë mirë. Unë për veti u knaqa, shpresoj që jeni knaqe dhe jo. E këshim vazhdu, shnet lloj dashën. E këshim vazhdu, po minutat nuk po na premtojnë. Erdhi fundi. Këtu edhe erdhi fundi këti emisionin. Pak pa thënë natën e mirë, tani po them natën e mirë. Edhe unë jëmë knaqë. Po besoj që edhe njerëzit ka nevoj për energji pozitive, për energjit mirë para gjumit, për ftyra të reja, për kong, si që i kënoj Taulanti, kështu që u knaqëm edhe të falenderoj shumë për ftesën. Unë të falenderoj për ftesën, edhe po e shfrytëzoj rastin me falenderu dhe studionita në Fushë Kosovë, që çdo herë ka gjithë kohë për me u përkujdes për lukën tim. Edhe ne e përshëndesim. Faleminderit shumë. Shikues të dashur, faleminderit që ishit këto minuta me neve. Ne shihemi sërish nesër në të njëjtën kohë. Faleminderit, faleminderit, ju duam gjithë shqiptarët kudo që jeni. Pak pa thënë natën e mirë, tani po ju themi natën e mirë. Tong!